Shoqëria civile ka uruar përfaqësuesit më të lartë të klerit ortodoks dhe atij katolik me rastin e festës së Krishtlindjeve. Në katedralen e Apostull Pavlit dhe të Shën Astit në Durrës, intelektual të shquar dursak, përfaqësues të organizatave jo fitimprurëse dhe të organizatave bamirëse, aktivistë të shoqërisë civile e të tjerë, kanë uruar përfaqësuesit e lartë të klerit me rastin e kësaj dite të madhe. Pas shtrëngimit të duarve, kanë nisur edhe urimet më të sinqerta. Shoqata për mbrojtjen e vlerave të Durrësit ka dhënë urimet e saj të sinqerta, jo vetëm për besimtarët e krishterë, por për të gjithë popullin shqiptar, kudo që ai ndodhet në botë. Gëzuar Krishtlindje, qoftë një vit i mbarë për shqiptarët me gjithë problemet që kanë. Nga shoqata për mbrojtjen e vlerave të qytetit Durrësit, dhe rivlerësimin e vlerave të intelektualëve Durrësit, jemi të nderuar që sot jemi të ftuar nga ju. Ju përshëndesim dhe ju urojmë mbarësi, dashuri, paqë, harmoni, të gjithë mirat e mundshme për të popull të lodhur. Ju falenderit, gëzuar në emër shoqatës tonë. Ju falenderit. Festa e Krishtlindjeve, veç atmosferës së gëzueshme që krijon në qytet, shërben për të afruar më shumë njerëzit me njëri tjetrin dhe për të rritur solidaritetin njerëzor. Aktivistët e shoqërisë civile, veç urimeve të përzemërta, shkëmbyen edhe mendime dhe ide të ndryshme me përfaqësuesit e lartë të klerit ortodoks për të mirën e qytetit të shoqërisë dursake dhe asaj shqiptare në përgjithësi. Në këtë aspekt, takimi me intelektualet në katedralen e Apostull Pavlit dhe të Shën Astit në Durrës ishte vërtet mbreslënës.